Reali Madridit ka rëmbyer një fitore spektakulare ndaj Liverpoolit në Anfield. Galacticët zhvilluan një paraqitje të jashtëzakonshme, duke hedhur kandidaturën si pretendentët kryesor për fitimin e trofeut. Paraqitja ndaj të kuqjve në Ligën e Kampionëve tregoi një kockë të fortë, ku edhe pse Liverpooli kaloi në avantazh fillimisht me Nunes dhe më pas me Salah, arriti të rikuperonte gjithçka. Dy golshi i Vinicius Junior solli baraspeshën e parakoshme. Minutat në vijim, shoku psikologjik në anën e vendesve bëri që të shënoheshin dhe tre gola të tjerë nga Reali. Me nisjen e pjesës së dytë, Militao kaloi për herë të parë në avantazh Realin, ndërsa dopjeta e fituesit të topit të art Benzema vulosi fitoren 2-5. Në Gjermani, Napoli hodhi një hap të madh drejt çerekfinaleve të UEFA Champions League, pasi mposhti Frankfurtin vendas 0-2. Në pjesën e parë ishte sulmuesi Gjorgjan që humbi një 11 metrësh, por i përhershmi Osimhen zhbllokoi rezultatin. Në minutën e 65, Di Lorenzo shënoi golin që vulosi triumfin, duke i dhënë më tepër qetësi të tijve për ndeshjen e kthimit. Një paraqitje të jashtëzakonshme dhuroi dhe qendërmbrojtësi i Kosovës, Amir Rahmani.